Bismillahirrahmanirrahim. Alamin, Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa li salihin wa usalli wa usallim ala an-nabi amin al-mab'uuth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi wa tamassaka bi sunnatihi la yawm al-din. Falendrimet takojn Allah te madhruar për shëndetje dhe bekimet shofshin për të dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam familjen shokët e tij dhe gjithatë ata të cilët me mirësi pasojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të dashur vllazër, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sonte me lejen e Allahut Azza wa kemi takim me një temë e cila është temë me rëndësi tematikisht ndoshta ka lidhje me atë që kemi folur javën e kaluar ose pjesërisht lidhet me të. Sidoqoftë, kjo temë është temë të cilën e ose me cilën frymëzohemi prej disa ajeteve të Kuranit e që flasin për bindjet e ehli kitabëve të bëni Israelve në mënyrë të veçantë dhe mënyrën se si duhet të trajtojnë ato bindje, respektivisht cilë është intervenimi kuranor për ti përmjërsuar dhe për ti drejtuar bindjet e gabuara të bëni Israelët. I kemi tri ajetën nga sureja e nëmëllë, Kapitina e Milingonës, që është një sure me kase, e në këto tri ajete, që janë ajeti 76, 77 dhe 78, Allahu Azze wa Gjell thotë, inë në hadhe lë Kur'ane je kusua ala bëni Israela e këtër kanu fihi e këtëlifon. E hum fihi e këtëlifon. Me të vërtet, këj Kur'an u rëfen, u sësharon, u qetë në shesh bëni Israelve, shumitën e gjërave në cilat ata janë përçar ose kanë ra në kundërthanje. Inna hu wa innahu la hudan wa E ky njëkohësisht është udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. Inna rabbaka yaqdi bainahum bi wa huwa al-azizul alim. Me të vërtetë Zoti i gjykon mes tyre me, me urtësinë e vet. Ai është i gjithë fuqishmi dhe i gjithë dishmi. Vlazën ju thash se këto ajete janë të surës e nëmëll e cila është kaptin me kase. Dikur edhe dy tretat e Kur'anit kanë zbritën në meke dhe kryesisht nëse i analizojmë kalimë thi për mbajtjen e, e pjesës së Kur'anit që ka zbritën në meke e vrejmë se kur janë në pyetje jo muslimanët ato ajete që kanë zbritën në meke ma shumë më tepër mirën me mushrikët edhe me bindjet e tyre. Me i dhe me çndrimet e tyre të gabuara posaçërisht ato që kanë të bëjnë me fen ose me besimin, po pse jo edhe ato që kanë të bëjnë me me sjelljen e tyre për arsye se sjellja e njeriu ose jeta e njeriu do të mos do të organizohet sipas parimeve të caktuara ose do të jenë ato parime fetare ose do të jenë parime të cilat njeriu edhe nuk e pranon ndoshta se ajo është fe. Megjithatë, çdo gjë që e rregullon jetën e njeriu është gati sigurisht se më çën fe pavarësisht se çysh çysh ja vnojmë emrin. E jeta është ajo tensia për cilën kemi thonë tensia e pandashme e bindjeve, e adhurimeve edhe e sjelljes. Kësajoj Allahu Azza wa Jell në pjesën Mekka se të Kur'anit ma te për është marë me i dhujtarët. Fare pak kemi ajetet cilat flasin për i thtarët e libret. I thtarët e libret, si tematik, ka fillu me u, me u afirmu në Medin, kur filloj, respektivisht kur emigru në muslimanët edhe emigroj Resulullah sallallahu alaihi sallam në Medin, atëherë u paracit, u paracit në kategori treja të, të, të shoqërisë edhe të komunitetit njerëzorë kategoria e re ishin ehli kitabet se fillon aty kontaktet me ehli kitab. Pastaj kategoria e re ishin edhe munafiqët, për arsye se kohën derisa muslimanët ishin në meke, nuk kishte munafik e kështu më me radhë. Megjithatë, është interesant se sureja sureja An-Naml ka zbritur në Mekë, megjithatë e ka prek e ka prek temën e Beni Israelve dhe në ajetin që sa po e citum, në ajetin 76, thot i në hadhe lë je kusso ala beni Israel e këthara ledhihum fihi e khtelifon. Me të vërtet, këj Kur'an i sharon gjanat edhe i sharon të gjitha ato problematika, po sa qërisht në mënyrë të veçan të asë sharon benu Israel ve shumicin e atyre në qka ata kanë ronë në kundërthanje. Kur'ani kur thot beni Israel, qka në nënkuptan? I nënkuptan edhe pasuesit e teuratit edhe pasuesit e injilit Për çfarë arsye? Dikush mundet me thonë, po, në nocionin bënë Israel, ma shumë e, e kemi kuptu në, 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 aspektin e etnis, edhe të prejardhjes. Mu për ate, nga se i dërguari i cili erdhi me teoratin, që ishte Musaja alai salatu wa selam, erdi të bëni Israelet, por edhe Isai me Injilin erdhi të bëni Israelet. Vetëm se, dhe më thonë këtu, në, kët, në këtë kët ajet, pra përfshien të dy të dy kategoritë, edhe çifutët, edhe të krishterët, por ata kanë dallim ndër mes vetë, për arsye se çifutët e pranojnë vetëm Teuratin, ndërsa të krishterët e pranojnë edhe Teuratin edhe Injilin. Po flas, do të thon në pikat të përgjithshme për ta kuptuar nëse se për çka për çka bëhet fjalë. Në kohën kur zbriti kjo sure, në kohën kur zbritën këto ajete, arabët Arabët e ignorancës është fjala nga se arab musliman ka patur fare pak, andaj kur kur flitet, kur thuhet arabët është fjala për ata të cilët nuk kanë qenë musliman. Arabët në përgjithësi e kishin një çndrim admirues ndaj ndaj bënë Israilve. Për arsye se këta vet ishin i dhujtar, ndërsa të tjerët i konsideronin i konsideronin i start librit, madje i konsideronin në një farë mënyrë edhe si një komunitet bukur i civilizuar një komunitet i cili pason shkrimet të shejta, një komunitet i cili pason shkrimet të pejgamberve e kështu me radhë. Dhe me kalimin e kohës, kur erdi, kur po afrohet koha tash që me dal i dërguar i fundit e Allahot Azogel, a i dërguar i cili ishte i paralajmruar në shkrimet të shejta, dhe vë thonë në shpallet e më hershme, e që për to arabët fare pak dinin, nga se nuk kishin diçka të vetën, për shambullë, sigur se kishin qifot të të krishtenat, ata kishin intervenun ato të shkrimet shajta. Me gjitha te, e, kish disa mbetje edhe kishin disa, disa mësime cilat kishin ngelur originale, ashtu si i ka zbritë Allah subhanahu wa ta'ala. Me një fjale ata prej, prej libra e tyne kishin trashiguar, kishin trashiguar një dje në përmjet cilës e dinin se ka ardhë koha që të paracitët i tërguar i fundit. Dhe jo rralë, kur ndodhnin hasmërit në mes, po mes jahudive, dhe arabëve. Për shembull, ka patur jehudi që kanë banuar në Medinë, edhe për rreth kur ndodhin hasmërit, ata u kërcënoheshin arabëve me tash ka ardhur koha që të përga, që të i dërguari i fundit, e i cili do të jetë prej neve dhe ne me te kemi me ju luftu juve dhe kemi me ju mposht. Në, në një farë mënyre, ata e pritnin, e pritnin me padurim që të paracitej a i dërguar, por një kosisht e pritnin pa ndo një argument, dhe më thonë pretendonin se do tjetë pëjtyne. Dhe në momentin kërë parashitë Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e, ata, ata u shgënyin psa i nuk ishte pëjtyne, por ishte, por ishte prej, prej Arabëve. Në anën tjetër, edhe vetë Arabët nuk patë ndo një qëndrim pozitiv, respektivisht kjo kjo zënk në mes arabëve edhe edhe jehudive nuk shkaktoi që ata tani të kap euforia dhe të thonë e pra masi shen ka për juve ky pejgamber po e kapim ne po në fillim nuk ndodhe ashtu përkundrazi arabët filluan me e, në një farë mënyrë me e, me kundërshtu Muhamedit sallallahu alaihi wasallam posa sërish duke thënë se këto çka po thotë i ke mësu, e dimna ku i ke marë, i ke mësu për jahudive, i ke mësu për i të krishtenve, i ke mësu për atyne që pretendojë se Zotë ju ka zbrit libra, ose Zotë ju ka dërgu pejgamber, ose pretendojë se janë duke i ndjekur mësimet dhe udhëzimet e Zotët e kështu më ratë. Dhe të gjitha këto pretendime në format të ndryshme, i ka demantu Allah Azze o Gjellë në përmjet ajetëve të Kur'anit, për shambull një rast kur ata thonin se kretë këto, kjo pojmëson për një njeriu, Allah Azze o Gjellë thotë, Wala qad na'lamu annahum yaquluna inna yu'allimuhu bashar. Ne e se ata thon se ty po të mëson një njeri ose ate Muhamedit po e mëson një njeri. Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Juha e ati tek i cili aludojn ata as ju e dobët është gjuhë e stilit të ullët, për arsye se ajo është jo arab, ajo nuk është njohë si mirë i arabishtas, ajo nuk është eloquent që të shprehet në atë formë çfarë janë shprehjet kuranore, ndërsa ky Kur'an është shprehje e pastër dhe e bukur arabe. E kryesorja erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në kët në kët situatë, në çet raport forcash në mes një grumbulli njerëzish nga mesi i tyre nga mesi të cilëve u zgjodha ai përcjeni dërguari i Allahut dhe prej një grumbulli tjetër njerëzish të cilët pretendonin se ishin pasues të mësimeve të Allahut të Fuqishplot, edhe tash as këta nuk e pranuan, as këta nuk e pranuan, duke pretenduar gjëra të ndryshme. Megjithatë, Resulullah sallallahu alaihi wasallam i paraqiti mësimet e veta. Edhe ato mësime që në një farë mënyre për njerëzimin e asaj kohe ishin të reja, edhe s'ka dyshim se ishin të reja jo për nga përmbajtja sa për nga formulimi, jo për nga esenca sa për nga forma për arsye se e kemi e kemi përmendë të kaluarën, nëse s'keni haru se esenca e mësimeve hyjnore me të cilat ka ardhur shpallja është e njëjtë, brumi është i njëjtë. Mirë po, te Muhamedi sallallahu alejhi dhe te Kur'ani, te shpallja e fundit e kemi një diçka e cila e bën atë me çën superiore. Ajo është se Allah Azza wa Jell ka zgjedhur se çka shpallje të jetë dominuese mbi shpalljet para prake. Edhe Kurani të jetë dominues në bilibrat para prake, edhe mësimet e Muhammedi sallallahu alaihi sallam të jenë të jenë procesi i kulminimit të, të përsosjes, të përsosmëris, se të gjitha aty në mësimeve me cilat kanë ardhur, kanë ardhur të dërguarit e Allahut para Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Për këtë arsye, e vrem se tash këto mësimet e reja, Arabët i kanë këshyrë këto punë, edhe pse ju kanë thonë njerëzve, mëse ngoni sa i ju mashtranë, Mos shkoni mbas ti se ai u ndan për i prindërve ose u ndan për i familjes së kështu me radhë. Megjithatë, edhe ata që kanë qenë më zashmit kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe ata kanë shku natën tinës, edhe kanë e kanë dëgju. E tinë atë rastin kur janë takuar Abu e Abu Sufjani edhe një i tretë, domethënë, të tretë kanë shkuën nga rrugë të ndryshme natën për ta ndëgjuar Muhamedit sallallahu alaihi wasallam çysh po lexon Kur'an, edhe çka po thotë. Edhe pak para agimit kur e kanë pasur po don me usdrit, kanë thonë tash po ikim se po na shet dikush tu ngu këtu marrë për neve. Edhe derisa janë tërheq, janë të taku të tret. Edhe e kanë një farë mënyrë e kanë zonë njëri tjetrin në flagrancë. Ha, çka u puna jote ku keti, ti pse kështu në këtë kohë? Dy tri net rresht ka zgjat kjo. Po duhet të thonë se ata i kanë përcjell mësimet e Kuranit. Ata kan, e kanë e kanë kthyr çka është kjo? Çka po thot? Edhe e kanë pa në një farë mënyrë se ë Kurani nuk është fotokopje e librave të mëhershëm. Edhe mësimet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam nuk janë ë diçka që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka nipër të tjerëve dhe tash vetë i reprodukon. Nuk janë stereotip. Por e ka pasë ka mësime në të cilat përputhen me atë që kanë dëzhuar ata prej ehli kitabeve, qofshin ata çifut apo të krishterë. Mirë, po ka edhe të tjera të cilat vinë kundërshtim të plot me ata me atë çka kanë dëgjuar ata prej ehli kitabve. Dhe kjo është shumë e vërtetë për arsye se ajo që ka mbetë si e vërtet tek ehli kitabet, s'ka dyshim se Kur'ani ka ardhur e ka konfirmuar atë jo rall edhe e ka formuluar në një formë akoma më të mirë. Do thotë e ka shtu, e ka zbukuru, e ka çndis, ja ka dhënë finesat çashtu çysh e lyp, çashtu çysh e kërkon fakti se kjo është shpallja e fundit edhe ka gjana të cilat aty ku ka ku ka hyrë dora e njeriu, aty ku ka intervenu ë mendja e tij, përpjekja e tij në shkrimet e shejta, edhe ku kanë filluar me deformuar dhe me devijuar dhe me shlyer dhe me shtuar dhe me bë kështu, aty Kurani i ka kundërshtuar ato edhe në këtë mënyrë, më domethënë nuk nuk e ka pranu a priori atë që kanë pretenduar njerëzit se janë fjalë të Allahut fuçi plot. Ajeti të cilin e lexuam po thot in hadha alquran yaqus ala bani israil akthar alladhi hum fihi yahtalifun ky kuran e ndan edhe e çet në shesh edhe e sharon e pleshnon sikur se themi ne shumica aty në xhanave në cilat bani israilet kanë rënë në kundërthanie me tjetrin ose kanë rënë në me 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 të vërtetën ose kanë rënë në me me çka do të thotë edhe me arsyeën për se, devijimi, devijimi i njerëzve në përgjithësi është ose në raport me të vërtetën në përgjithësi prej fillimit e deri në fund, ose në raport me Kur'anin në mënyrë të veçantë e nuk është fare e rëndësishme se si cila prej këtyre dyave është në është në pyetje. Ather, duhet ta kuptojmë se cilat janë ato ë mos pajtime, cilat janë ato deformime, cilat janë ato çrregullime, të cilat kanë lindur dhe janë paraqitur tek banu Israilit, në mënyrë se të shohim se pastaj si Kur'ani i ka ka intervenu që të përmirësohen ato respektivisht si Kur'ani e ka sëqaruar të vërtetën, kur kanë qenë në pyetje ato gjana. E, pika e parë, apo devimi i parë, i parë i po themë në ate që ka po e përmendim ne, është qëndrimi i benu Israelve e jehudive në mënyrë të veçantë koncepti i tyne për Zotin. Ata nuk e kam pas nuk e kam pas një koncept ma di as të nxashëm me të mushrikve, e as të nxashëm me të të kryshterve, e mos flasim ma mo që me e pas të nxashëm me atet të muslimanve. Pra ndaj, kur, kur i ndëgjojmë këto gjana, kur i mësojmë këto gjana, e kuptojmë me sa drejt, me sa drejt që i futët e quaj në vetën monoteist, kur thujnë fej monoteiste. Vetëm të ndëgjojmë këto gjana, cilë është koncepti i ty në rëzotit, edhe e vrejmë se me sa të drejt ata e konsiderojnë vetën e konsiderojnë vetën monoteist. Të apo një shmëria e Allahut, një shmëria e Zotit, ka qenë aktuale të, të, të qifutët e asaj kohë. Nga se ka qenë në një farë mënyre ajo pjesë e dijes e cila është trashëgu prej çka ka mbet pe, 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 originalitetit të teuratit, çka ka mbet halapa pa undryshu. Mirë po, Mirë po krahës, krahës kësaj të themi gëzhojës së të uhidit, e cila ka qenë evidente, jahudit e kanë bo një, e kanë konceptu një zot të veçant, specifik, i cili do tjetë zot i vetëm i tyne, jo edhe i dikuj tjetër. Për këtë arsye e vrem se qëndrimi i tyne ndaj vetë vetës, edhe qëndrimi i tyne ndaj zotit, edhe qëndrimi i tyne ndaj fesë, është i veçantë cilin nuk mund të më haste të fe të tjera ose të ose të njerëzit të tjerë. Në çdo kund bot, në botë, në çdo fe, qoftë ajo edhe themi një fe e sapo e sapo krijuar, e sapo formuluar për njerëzve, ata kthyren me mbledh i thar sa më shumë. Cila do fe i ka dyrë të hapuna që njerëzit ta pranojnë atë, ta përçafojnë atë. Përveç ajo e jehudive. Ata nuk nuk kanë davet, ata nuk kanë përhapje të fesë. Madje ata nuk pranojnë që një njeri me shkuar me thonë un po unë po bëna atë që Për, për çfarë arsye? Kret kjo është për shkak të racizmit të tyre që e ka zanë afillën te ndjenja e tyre për superioritetin e ve vetanak. Ata konsiderojnë se janë superior, ata konsiderojnë se janë të zgjedhur, ata konsiderojnë se janë të privilegjuar. Madje ata konsiderojnë se janë ebna ullahi o e hibbao. Janë bi Allahut dhe të zgjedhurit e tyne, të, të zgjedhurit e ti edhe të dashurit, të dashurit e ti. Andaj, një popël që mendon kësi soj për vete, pat drejt normalisht, ai duhet me mendu edhe qysh, edhe zotin qysh me e besu, mos me e besu zotin në formë të njejt me atë qysh, qysh e, e besojnë të tjerët, edhe ata pastaj konceptin e tyne e kanë formulu, apo ma mirë me thonë, e kanë deformu, konceptin original për zotin, e kanë deformu, e, kemi me pa praktikisht qysh, Sigurisht, sigurisht, ma si ka përfundu, ma si ka përfundu epoka e, epoka e pejgamberve të tyne. E dini se benu Israelet janë njerëzit cilët ma stepër me Allah Azazel ju ka çku pejgamber. Ma dje, edhe ata pejgamber që i njohim me emra, ata një stepes për të tyne, një numër joj vogël për të tyne, do të thonë i dim me emra dhe e dim se kanë qenë pejgamber të benu Israelve. A shqishtu apo jo? Shqishtu ashtë? Do të thonë kur kanë përfunduar pejgambert e tyre, atëherë ata më e kanë e kanë e kanë marrë atë punën e, besimit në Zotin edhe e kanë e kanë e... gërand ose e kanë riformulu si mbas tekjeve të tyne edhe sot na nëse nëse marim me, me ledzu ose nëse informohemi për së afermi që shë besoj një hudit zotin kena kë, me e pa se në mesin e gjana, shumë gjanave të papranushme janë disa të cilat do t'i përmendim. Një prej tyre është se ata Zotin e personifikojnë, i japin i japin pamje, e personifikojnë me me, me trup. Edhe kryesisht kryesisht në ato shkrimet e tyre çndron se Zoti është njeri, ose e ka formën e njeriu. Edhe për këto, domethënë ka citate të shumta nga librat, nga librat e tyre. Dhe nuk do mend se me këtë njeriu gabon shumë për arsye se të gjithë e edhim, se sa do që njeriu është i përsoson, ose duket i përsoson, a i mund tjetë i përsoson vetëm si krijes. Do thonë mere, mere kretë që ka Allahu ka kriju, edhe krasoj me njeriu, njeriu del ma superior. Del ma superior në suazat të qkafit, në suazat të të qenit krijes. Në momentin që do në medal për mbi krijesat, do të medal të krijusi, me thonë krijusi të tje si njeriu, është ofendim. Pse? Se me gjithë ate, edhe pse si krijes shumë e përsosur, shumë interesante, shumë e mirë, ndërsa i ka një kohë sjellë edhe tmetat e veta që nuk do të që Zoti të cilësohej ose ose të dukej ashtu siç duket, ashtu siç duket njeriu. Një bindje tjetër ose një një si të themi, një dogum tjetër e jahudive është gjithashtu edhe përgjasimi. Ata thonë po edhe nëse Zoti nuk është njeri, me gjithë atë i përngjan njeriu. Edhe tek ata do të thonë nuk është sigur se tek ne, tek ne muslimanat që nuk e paramendojmë Zotin. A është kështu apo jo? Ne atë e besojmë ashtu siç e ka përshkruar ai vetë nëpërmjet ajeteve të Kuranit, ose siç na e ka përshkruar edhe prezantuar i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ta paramendojmë duket kështu ose ashtu e kemi të ndaluar. Pse? Për arsye se nuk kemi pa model të Zotit për më shumë të Zotin e lere mo, ta kemi pa Zotin. Do thonë, asë se kemi pa Zotin që shdoket, asë kemi pa dishka që i përnëgjanë Zotit për këtë arsye dhe së jemi në gjendje me e paramendu. Ndërsa ata e paramendojnë. Edhe kur thonë se nuk e kemi pa, ata e paramendojnë se Zotit i përnëgjanë i përnëgjanë njeriut. Në një prej citateve të tyre, e, thot, thot, ai që e derë gjakun e njeriut, e derë gjakun e Zotit, për arsye se Zoti e ka krijuar njeriu në pamjen e vet. Në pamjen e vet, domethënë në pamjen e Zotit. Edhe këto e vrejmë se qëfar përgjasimi do më thonë bojnë ata në mesë zotit edhe njëriot. Këtu e, ashtë interesant me, me përmen një gjo, eksiston të na muslimant një gjo, po jo e nxashme, vetë qështu që mundet me, me hutu dikend. Ashtë një hadith të cilin e shënën Bukhariu, Rahimahullah, e në të cilin që ndrasë e pegamberi sallallahu alaihi sallam ka thonë Khalek Allahu Adama ala surate Allahu e ka krijuar Ademin në pamjen e ti në pamjen e ti pamjen e kujt? pamjen e Ademit do thonë qatë pamje që shë ka pamje të përsosën që shto o konë Ademi që shto që shemi në asot që o konë Ademi alaihi sallatu sallam që të pamje që të syret e ka pas normal mos na habitin tani ato thot dikush po jo na kemi ndihju qi u kon më i gjat u kon më i gjat më i shkurt ka jetu më gjatë, më shkurt sa është më rancit çit pamja e ka pas sikur se ne ç'kjo është pamja do të thon pamja që i takon njeriu e jo e ka kriju Allahu Ademin në në pamjen e vet do të thon pamjen e Zotit kjo s'ka mundsi për arsye se kërkon nuk çndron se Allahu Azza wa ka pamjen sigurisht se sigurisht se të njeriu ajo ç'është halama Halo ma e pa edukat, halo ma e pa gëdhendun, e pa sjellshme në raport me Allahun fuçi plot, është ajo se ata e përshkruajnë Allahun me ja përshkruajnë Allahut injorancën. Ja përshkruajnë Allahun, Allahut e keqardhjen, piklimin, Thuhet në disa citatet të tyre, thuhet se kur e ka pa, kur e ka pa Allahun, kështu e thash, kur e ka pa Allahun, njeriu çka po bën, do thonë Allahu vetë ka kriju po se ka ditë që ka po kryonë, si mbas tyne, edhe kër e ka pa që ka po banë njeriu, është piklua dhe është mërzit shumë, edhe ka thonë që shë kryova, unë e këtë kët kryes kët kët ka shtë keqe, ose këtë kryes që është në gjendje me po ka të gjonat këqia. Pastaj, ata e përshkruajnë Allahun, i përshkruajnë Allahut a zëvëgjel edhe lovjen. Dhe më thonë, është interesant, është interesant, do detajet që shpërputhën, dërsa esenca vjen kundërshtim të plotë ne muslimanët e dim se Allah azza wa jalla ka kriju dunjan për 6 ditë. Edhe ja u thonë se Allahu e ka kriju dunjan për 6 ditë. Edhe çtu përputhet. Mirë, po ky detaj fare pak është i rëndësishëm. Se edhe sikur të na i thon se e ka kriju për 4 ditë ose për 3 ditë ose për 1 ditë, neve as na e kishtu imanin më shumë, as na e ke dobësu. A është apo jo? Pse? Për arsye se na e dim se Allahu azza wa jalla është i fuqishëm, edhe ka mundësi që veç për një çast krejt me i kriju. Se kemi problem këtë punë. Kjo është të i kalume për neve. Mirë po ajo të esenca, është dalimi. Jehudit thonë, se Allah e ka kryu dunion për 6 ditë, ndërsa ditën e 7, që ka ka po? është ule dhe ka pushu, se o lodhë. Ndërsa ne nuk konsiderojmë kësi Ne konsiderojmë se Allah e ka, e ka kryu dunion për 6 ditë. E pëse se ka kryu për 7, neve nuk kemi ata të cilët parashtrojmë pytje. Do të më thonë thjesht besimi jo në Allah Azza wa Jalla është besim me kuptimin e plotë fjalës, nuk i nënshtrohet domos logjikës, arsyes, psejave se psejave e kështu me radhë. Tani pas këto ishin vetë disa nga disa nga bindjet e jahudive për kalu të kaluar tani te ë intervenimi kuranor për përmirësimin e këtyre bindjeve të gabuara. Tash nuk po duam të thonë, mos ta kuptojmë na se ka intervenu drejt për drejt te secili yahudi me i thonë jo. Mir po Allahu Azza wa Jell pas nëpërmjet Kuranit e ka qitë në shesh të vërtetën lidhur me lidhur me vetveten. Allah, Allahu Azza me Kur'an e ka mohu se diçka mund të prëngjaj Allahut, diçka mund të jetë sikur sikur Allahu. Do të thonë për xhasimin e ka mohu për vetvetes, thot në surën Ash-Shura në ajetin 11, "Lejse kemithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. As gjë nuk është sikur ai. As gjë nuk është i ngjashëm me te. ajo është që dëgjon çdo gjë, edhe she, edhe she çdo gjë. Për këtë arsye nuk ka as gjë prej asaj që Allahu Azza wa Jalla ka krijuar e ti për ngjaj, e ti për ngjaj Allahut subhanahu wa ta'ala. E Allahu gjithashtu ka mohuar, ka mohuar që të ketë fëmijë ose pasardhas, ose të ketë ortak ose të ketë rival. Në në surën El Maide në ajetin 18 thot Allahu Azza wa Jall wa qalet el yahudu wan nasara nahnu abna'u llahi wa ahibba'u fan yahudit dhe të krishterat ne jemi bijt e allahut dhe te dashurit e tij ja, edhe na themi kan her na jemi të dashurit e allahut por edhe kur e themi kto e themi me drohe pse se nuk e dimë me saktësi a jemi çast mirë se allahu me na dasht ndërsa të ngulim kam, edhe dhe thejme gjithëshysh, e le këto një gjo e cila mund të arrijet, por të pretendoj njeri ju na jemi bit e Allahut, kjo është me të vërtet një gjo shumë, shumë eran, pastaj Allah subhanahu wa ta'ala e demanton këte në formë shumë, shumë të bukur. Nuk, nuk është mjaftu e shme thonë, ja, nuk jeni, po ka fillu me demant nga kondi i arsyes edhe i logikës. Thot, kul, feli me ju adhibukum, kull, feli me ju adhibukum, bidhun ubikum, thuaj, pse pra Allahu po ju ndëshkan kur bani e mkate? Nësë jeni bitë e ti, pse po ju ndëshkan? Dikush mundet me thonë, po njeri ka njëherë e reje vladin e vetë, për çkak se ka po faj, mirë, mirë, po nëse jeni edhe të dashurit e ti një kosisht, kjo s'ka logik, edhe me qenë kështu, edhe, edhe me ju ndëshku. Pas i thot, bel entum besharun, mimmen khalak. Ju nuk jeni gjatë tjetër, jeni vetëm njerëz prej asaj që Allahu Azza wa Jall ka krijuar, yaghfiru ja limen yasha wa yu'adhibu men yasha. Allahu e fal këtë doj dhe ndëshkon kë të doj. Allahu gjithashtu e ka e ka mohuar që njeriu të ketë mundësi ta shoh ate në jetën e i bote. Këtë e kemi e, me rastin e kërkesës së Musa te alayhi salatu wasalam, sikur se e ka përshkruar Allahu Azza wa Jall në surën në surën araf në ajetin 143, thotë Musa alayhi salatu wasalam ka thon Rabbi erini anzur ilaik. O Zoti jam, ma paraqit veten tande se të shikoj unë ty. Allah azza wajel i ka thon len tarani. Qala len tarani. Shans nuk kimë pa. Shans nuk kimë më pa. Walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanuhu fa sawfa tarani. Mir po shiqoj çat bjeshk, nëse çaj bjeshk rrin. Çysh asht, atëherë kometa mundsua ty të më pa. E Allahu Azza wa Jall Thot felemma të gjella rabbuhu rab, Felemma të rabbuhu Lil gjebeli Gjallahu dekken Wa kherre Musa saika Në atë moment Allah azhe gjell Nuk ja ka parasit vetën e vetë Musajt a.s. Po ja ka parasit vetën e vetë bjeshkës Edhe nga madhështia E, e qenje sa Allah subhanu wa ta'ala Bjeshka s'ka mujt me e përbalu Pamjen e Allahut. A bjeshka Në disa aspekte shumë më e fortë se sa vetë njeriu, edhe e ka pa Musa e alayhi salatu wasalam tu tu u bë thërmi bjeshka, tu u rrafshu, tu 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 mos mbet as zon kom prej saj, edhe është alivanos Musa e alayhi salatu wasalam. Para e ka pa veç reaksionin e një krijese të cilës i është paraqit Allahu subhanahu wa taala. Para mendoj ju kish paraqit atij Allahu. Çka çka kish ndodhur me ta? Veç reaksionin kur e ka pa është alivanos, i ka rrat fekt. Çfarë do të thonë kjo? Kjo do të thonë se Allahu Azza wa Jalla kërkuit në dunjë nuk ja ka mundsuar me pa Allahun subhanahu wa taala. Mirë po në ahiret, po. Për çfarë arsye? Për arsye se ahireti është botë tjetër. Ahireti është botë tjetër. Edhe na do të jemi të tjerë, edhe toka do të jetë tjetër, edhe çdo gjë do të ndryshojë. Edhe shqisat tona sigurisht do të jenë tjera, edhe do të jenë të atilla që do të jenë në gjendje më e përballu pamjen për e Allahut subhanahu subhanahu wa Allahu Azza wa Jall gjithashtu nëpërmjet Kur'anit e ka e, i ka mohu të gjitha e, të themi, të gjitha përshkrimet negative ose të gjitha përshkrimet me mangësi që eventualisht i ka bë dikush ose mund t'i bëhen dikujt. Për shembull, e ka demantuar Allahu Subhanu wa taala sikur se çndron në surën Al-Maida ajeti 64, jehudit kanë thonë, "Wa qalet al-yahudu yadullahi maghlula." Jehudit kanë thonë, "Çka po thot Allahu azza wa jall këtë ajet?" Jahudit kanë thonë, dora Allah të është të shtërngume. Qëka dhe me thonë, dora e shtërngume? Allah, ata kanë thonë, Allah është kopratës. Qështu, do me thonë? Atëherë, Allah subhanu wa ta'ala thotë, gullet e i u e luajnu bima kalu. Atyne u shtërngofshin duartë, ose duartë e tyne jënë të shtërngume, dhe të shofshin të malkuar për atë që kanë thonë. Pik, u kry kjo fjalit në kryer rresht tash Allah thot bel yadahu me besuta tani yunfiqu kayfa yasha nuk është e sakt por dy duart e Allahut këtu Allah po thot dy duart e Allahut janë të të shtrira dhe Allahu jep si të doj tash na tham Allahun s'kemë mundësi me paramendu nuk e dim si është çenia e tij mirë po nëpërmjet çti përshkrimi e dim se çka se Allahu i paska dy duar A ashtu apo jo A më tash qenjën e ti s'po jemi në gjendje me e paramendu? A jemi, mundësi, a, a, jemi në gjendje me i paramendu duartë e ti? Jo. Këtu gabojnë ata cilët thonë, zbanë me thonë, Allahu ka dorë, se qëre na kena dorë, e tash dora e ti do të me konë si dora jonë. Pse do të me konë dora e ti si dora jonë? A është e ti si kur qenja e jonë? Jo. Ja. Tonë po pajtohemi. Tonë po thojmë s'mundëm me e paramendu qenjën e Allah. Vecë pranoje se edhe dorën e Allah s'mundësh me e e ratosh. Ratosh për arsye se Allah ka thonë, beli me bësuta tenë. Dy duart e tij janë janë të shlira, Allahu i jep. Ose kur i ka thonë iblisit ma mana ka la tasjuda, li ma ant tasjuda li ma khalaqtu bi yaday. Çhat pengoj ty që ti përulesh, të, të bash sejdë për atë, të cilin unë e krijova me dy duart e mia. Do thonë nuk është kjo shprehje veçaje, Kalim fi, ka, ka dash Allahu më thon diçka, por e ka e ka përmendë në mënyrë shumë të, të detajizuar, shumë të specifikuar, se Allah Azze o Gjell i ka dy dur. Disa madje, kanë shku ka ajo që me idhon kuptim tjetër fjales dorë, e kanë komentu me fuqi, jedullahi feu ka e dihim, ose me mundësi, ma mirë me thonë, kanë thonë mundësi Allah të është përmi mundësi të tyre, ose fuqi Allah të përmi fuqi të tyre. Mirë po, mirë po, Fakti se Allahu Azza wa e ka përmend dy duar, tash çysh çysh më avon këtu në kuptimin, dy mundësi e Allahut. Ska logjik, a është kështu apo jo? Si do të shoft? Pra Allahu subhanahu wa taala e ka muhu, e ka muhu, i ka muhu të gjitha cilësitë që paraqesin paraqesin çka mangësi, që janë marrë me i pas. ë ose edhe çështjen e çështjen e lodhjes, e ka demantu Allahu Subhanahu wa ta'ala, si kurse të qëndra në surën Qaf, në ajetin 38, dhe le ka dhe khalak në sëmavati vë lë ardha, vë ma bejna hu ma jamin, ma min lëgub. Shumë interesant. Jahudit kanë thonë, Allahu e kriajt dë njëmë për 6 dit, ditën e 7 ull me pushu se u Allahu azze u gjelë po thotë, e kemi i kemi krijuar qiejtë edhe tokën edhe këtë çka kanë mes tyne për 6 ditë edhe një pikë nuk kemi lodh. Allahu akbar. Shumë me e marë njeri për që ta na jemi përparsi na muslimat? Pse jemi më përparsi? Për arsye se bindjet tona rreth Allahot janë sakta, 100%. Pse janë sakta? Se ato si kemi formulu vetë, bindjet tona edhe feja jonë, nuk është, nuk është asë koncenzusi djetarve, edhe pse koncenzusi në aspektin juridik është një, ka, ka një vlefshmëri, mirë po jo, jo për me bo halalin haram ose haramin halal. Por, me i shpjegu disa gjona konform, konform asaj që është thonë në fe. Me gjitha të feja jonë, as bindjet, as, as legislacione, as jelje tonë, as është rezultatin do një koncenzusi. Për shambull, jena tonë në qëto edhe hajde po votojmë a pehikim namazin e acis. Pilon vesh 4 vakte. Edhe mu që kret djetarët e dunjas. Me thonë po. Ky nuk është koncenzus. Ky nuk është koncenzus. Koncenzusi është diçka tjetër. Me gjitha të, të tjera i dim, domethën çush çush jam bë ato ato marrjet e vendimeve domethën në në situata të caktuara. Po thon për parsia e muslimanëve, çndron faktin se ne kemi fen e cila shumë ngushtë e lidhon me me citatet e shpalljes. Është shumë ngushtë e lidhon me fjalë të Allahut në mënyrë të drejtë për drejtë, andaj ne themi, ne Allahun e besojmë kur të pyet dikush, cilë është koncepti juaj për Zotin? Ti thu koncepti im për Zotin është se unë e besoj Zotin, edhe ja pranoj ati krejt ato me çka ai e ka përshkruar veten, ose e ka përshkruar atë i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe ja mohoj Allahu të gjitha ato cilat ai ja ka mohuar vetës ose ja ka mohu i dërguari i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. edhe do skemi çka më ulodh më. Nuk ki pse lodhësh, më ard dikush atë me thon çysh ti po thu, çysh po thu Allahu është mi arsha, ti po jep an Allahut ose thot dikush Allahu zbret Kore kanë trajtuar unë po i jap vetes komoditet me i prek këtë tema, pa hyr në thellësi të madhe, tuaj pas para se konsideroj se ju keni, çmëthon bagazh të mjaftueshëm për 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 më i kuptu këto gjëra. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem, Allahu zbret në qellin e kësaj bote në pjesën e tretë të natës. Tash disa kanë thonë po toka është e Kur është te na pjesa e tretë e natës pak lindje ka arrit më nxjesi, po pak man përëndim, ma von vjen pjesa e tretë e natës. E çështo me rotacion kur pa ndërprer. Tash njëri më me menduk si soi për Allahun subhanahu wa taala. Na lësh i mshël sytë dhe thua, "Au, për një mëç ashtu koka, koka shumë problem, Allahu non stop koka në qiellin e kësaj bote." Po, nëse e shtim na logjikën tonë me na kallxu, qysh është Allahu, do të qishto me thonë. Mirë po neve themi, që ka thonë Allahu për vetën, edhe ka thonë për te Muhammedi sallallahu alai sallam, Allahu është qashtu. Ndërsa, bashkë bashkë qysh do këtë ajo, edhe qysh realizohet ajo, që ato si jemi në gjendje me, si jemi në gjendje me, me përtheku, si jemi në gjendje me, me kap Pse? Për arsye se sikur të na paracite Allahu, edhe të në tregon të shumë gjona për asaj, e pa më bjesh ka smuti me i rezistu asaj, e ne sigurisht edhe ma edhe ma hiç nuk do të ishim gjendje me ju rezistu aty në xhanave. Allahu gjithashtu po demanti, e përfundoi me çto kur është një pyetje demanti, ë demantimi që i ka bëjë audive, do thot, të thotë ka treguse Allahu azza wa jall i di të gjitha. Dija e tij është të gjithë përfshirëse, asaj nuk i shpëton asgja. I ditë fshehtat edhe të dukshmet, Ato që për neve janë të fshehta, ato për Allahun Azza wa Jell nuk janë të fshehta, për Allahun kurrë nuk ka të fshehtë, edhe thot në në ajetin e surës An-Naml, në ajetin 65 Thot Kull la ja'lemu men fis semavati wal ardi l'gajbe illa Allah. Thuaj, krejt që ka në toke dhe në qiej, kërkush se din të msheftën, përveç Allahot. Kërkush nuk e di gajbin, përveç Allahot, subhanahu vëtala. Jemi duke folë halapër bën Israelt e, e u, u me i nda por me i kuptu më let ato devijimet e tyre. Folën për devijimet e, e jahudive, tash do të flasim për devijimet e të krishterëve ose më mirë ta ta formuloj një fjali më të gëdhendur, të themi koncepti për Zotin si pas besimit, si pas besimit të, të krishter. Besimi i krishter ngritet mbi dy dogma, mbi dy mbi dy gjona kryesore. E para është besimi i tyre në trinin e Zotit, edhe edyta, më thon, e dyta, do të thonë, ë kryqëzimi i Krishtit për për ta shpaguar njerëzimin për mëkatet që i kanë bërë. Kto janë dy dy gjanat kryesore të feja të feja e të e të krishterëve. Pastaj edhe në këto dyja ata kanë shumë divergjenca ndërmjet vetëve. Të gjithë ne e dimë se kur themi të krishterë aty dalin me qinda fraksione, me qinda sekta, nuk janë të gjithë të njëjtë, nuk, nuk konsiderojnë të gjithë njëjtë, madje ata edhe e konsiderojnë, e konsiderojnë njën i tjetërin fejtë të ndryshme, sigur se i kemi ato dy kryesoret, do më thonë për çka edhe, edhe do të flasim. E, sa i përket hyjnis, sa i përket hyjnis së, së mesihot, hynis së Isait a.s. respektivisht besimit dhe bindjes se Isai është zotë, këtu duhet të themi se të, të katolikët ata konsiderojnë se Zoti është i përbën prej tri e, të themi tri pjesëve ose prej tri çënjeve. Do të thonë nuk është vetëm një Zot, po janë tre. Njëri prej tyre është Ati, që çndron në qiell, i dyti është i biri, që është Isa alayhis salam, dhe i treti është Shpirti i Shenjtë. Do të thonë tre Zota. Edhe këtu këtu e vrem ne se sa sa mundat me me u dikush që ka bindje të kthill, me u monotest. monoteist. Sipas kësaj bindje, do të thon Jezu Krishti ose Isa i biri i Meriemës është Zot në vete. Është Zot në vete. Dhe këtë si mas gjitha gjasave, kët e ka demantuar Allahu Allah Azogel, kur ka thonë në surën El Majdë në jetin e 73, le ka të kefera ledhine, kalu inna Allahe thalithu thalatha. Kanë bo kufër ata të cilët thonë Allahu është një prej treve. Do thonë Allahu është vështë një treta e Zotit. Dë treta tjera janë Isai edhe Gjibrili si mas, si mas bindjeve të tyne. Ndërsa të ortodoxët, kisha lindore që është ndonë në atë kohën kur e dini jo, ata e kanë bindjen pak e zma ndryshe, edhe ata besojnë në trini, mirë po nuk thonë se si janë tre zotat panvarën, edhe tre zotat ndonë, mirë po thonë që të tre këta participojnë në, në zotin kryesor. Do thonë janë pjesë e zotit, nuk është zotit panvarën, po është pjesë pies e zotit, edhe si duket këta i ka demantua Allah Azogel, kur ka thonë në surën në nisa, në ajetin 72, do të thonë një ajet më përpara se ato që e citova më herët, dhe kat kafara alladhina qalu inna allaha huwa almasih ibn maryam. Kan bo kufra ata të cilët konsiderojnë se Allahu është Mesihu i biri i Meryemës, do të thonë Zoti është perso personifikuar te ose ky është pjesë ose ky është pjesë e Zotit. Ndërsa me gjithë me gjithë divergjencat edhe mos pajtimet ose çndrimet e ndryshme në mes fraksioneve të krishterë, lidhur me hyjnin me hyjnin e Jezu Krishtit, ose hyjnin e Isait a.s. Ata prap, tek ata përshka të glorifikimit të të prun, të pa kontrolum, e ka ngrit Isain a.s. Deri, deri në këtë, deri në këtë gjendje. Edhe pse, në mënyrë të pa vrejton, në mënyrë të pa vrejton, do më thonë, këtë bindje e kanë importu, ose ma mirë të them, u a kanë injektu jahudit. E dini, e ai çu ka pas emrin ai Jahudia që është paraqitsi i krishten, edhe çka fillu me u jo thon të krishtenve, unë e kam pa Jezu Krishtin, edhe më ka thon pse ju po mboni zullum e s'pon pranoni mu për Zot, po po thoni un jam i dërguari i Zotit kur un jam Zoti. Edhe ai ka filluar domthon çet formë jo, me u, me, me u mendjen edhe me u thonë se jo, qysh, jo, një njëri të cilin shumë e dani, një njëri e cili me, me gjakun e ti e ka shpagun njerëzimin e kështu me radhe, kështu me radhe, edhe po i thoni vesh njëri, kjo është pak, do një me i thonë diçka ma shumë se njëri, kam fillu me biri zotit, masa ne i vetë zotit e kështu me radhe. Me gjitha të tash, kur është në pyëtje Isai a.s. po e shojmë dherin që farë mase e ka ngrit të krishterat, ndërsa Muhammedi s.a.s. ju ka thonë thon njerëzve të ose ju ka thonë muslimanve, në mesin e tyne edhe neve la tutruni kema atrat an nasara isa ibn Mariam. mos më ngritni mu mos um glorifikoni mu çka ashtu çu shkan vepru të krishterët me Isajn të birën e Mariamës, o lakin kulu Abdullahi wa Rasule, wa Rasulo. Nëse do një me të regunë respekt në dajmeje, thuni, robi Allahu dhe i dërguar i ti. Që kjo është maksimumi i respektit që të regojmë ne ndaj të dërguarve. Mirë po, e kemi ekstremizmin tjetër, kur është në pyetje Isaia alayhi salatu të cilën e paraqesin jehudit. Ata leçë nuk thonë se është Zot ose pjesë e Zotit ose djali i Zotit, po ata thonë ai u kon vesh një njerëz i thjesht. Kur far nuk ka bile, bile ata janë ata të cilët të cilët janë nisë me evra. Edhe faktikisht me i paslon Allah azu ata e kanë vra. Po Allah si kalon, a më bindja ty nërse e kanë vra, edhe e kanë gozhdu, edhe e kanë e kanë kacavier në kryç. Pse? Për arsye se ata për për Isain alayhi salatu vesselam thonë se ky ka ardhe o, e ka prish fen edhe ka bëu kështu edhe ka bëu kështu, madje jo vetëm atë, por edhe nanën e tij e anatemojnë edhe e, e ofendojnë me ofendime nga më të nga më të ndryshme, edhe nga më të rënda, duke duke e, e ofenduar nderin e saj, ndershmërinë e saj, e sinqeritetin e saj e kështu me radhë. Edhe këtu ndoshta për shkak të aktualitetit do duhet të rrek një paralele me si jahudive edhe të qëndrimit të tyre ndaj Merjemës, edhe shiave dhe të qëndrimit të tyre ndaj nanës së besimtarve Aishës radi Allahu Anha. Në këtë pikë janë shumë, shumë të prafart njoni me tjetëri. Kjo është një prej pikave që janë shumë të prafart, se ka shumë. E, Allah Azze Vëzhel prap edhe këto e demanton, do të thënë ka demantuar edhe edhe jahuditë, edhe krishterët, edhe kret, thotë u bi kufrihim wa qawlihim ala maryama buhtanan azima dhe për shkak të mosbesimit të tyre dhe thënieve të tyre që ka qenë shpifje e madhe kundër Meryemës. Wa qulihim inna qatalna al-masih Isa ibn Maryama rasul Allah. Dhe për shkak të thënieve të tyre se ne e kemi vrar Mesihun Isa ibn të birën e Meryemës, të dërguarin e Allahut, ndërsa Allah thotë wa ma qataluhu wa ma salabuhu, por i shpërbëhën. Këto ajete janë në e an e ajeti 156 157 thot ata as nuk e kanë vrar e as nuk e kanë gozhdu mirë po atyre atyre u është duk se po e bën një gjë të tillë kur është në pyetje gozhdimi i Isa te alayhi salatu wasalam do të thonë edhe yahudit edhe krishterët e kanë këtë bindje edhe pse nga pozicione të ndryshme të krishterët e konsiderojnë mesiun si njeriu i cili ka ardhur për me i shpaguar ata respektivisht si si shpëtimtarin e tyre, si njerit që shumë e dojnë, e kështu me radhe, e kështu me radhe, edhe ka ardhë dikosh një armik edhe jau ka goshtu atë. Ndërsa këta nga pozicioni kundër, nga pozicioni bashkë i qati ekzekutorit, cilë të thonë, po, na e kemi kapë, edhe e kemi vradhe, e, e kemi goshtu. Me një fjalë të dy palët, konsiderojnë se Isain, e, Isajn, a.s. e kanë goshtu. Cila është e vërteta të cilën e ofronë Kurani lidhur me, lidhur me Isajn, a.s. Kjo është shumë më rëndësi, për arsye se nuk lidhet thjesht vetë çështja e gozhdimit, mirë po lidhen edhe disa edhe disa gjëra të tjera. Allah subhanahu wa taala na ka treguar se si Isa alayhi salatu nuk është më shumë se njeri. Do nuk është diçka tjetër përveç se njeri. Ka thonë për shembull për te edhe për nonën e tij, fa hamalathu fa intabadhat bihi makanan qasiya. Në surën Maryam në ajetin 22, ajo e barti atë. Domethënë ajo ishte me bar me te, edhe shkoi bashkë me të në një vend, në një vend të largët. E dini ngjarjen e Merjemës kur është larguar prej popullit të vet, derisa ka qenë me barrë me Isa alayhi salatu wasalam. Në surën Al-Maide në ajetin 75, Allahu azza wa jall thot: "Mel mesihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqah kana ya'kulan at-ta'am." Thot nuk është Isa i i biri i Merjemës tjetër veç se një i dërguar. Kjo nuk është pak. Do thonë me qenë një i dërguar nuk është pak, po Allah o donë me të regu se nuk ka, nuk ngritet ma lartë se që kjo për t'i përshkru pastaj taj atributet hyjnis, atributet zotit, se e din të më sheftën, se të me bo këto, mundët me bo këto, e kështu me ratë. Bile, thot, ka pas edhe parati të dërguar, nuk është i veçantë prej e tjerve në këtë aspekt, o unë muhu si të dika, dhe nana e ti ishte shumë e sinqertë, ka nga e ja, kulanit e paracet këtu Allah Azevgjel aspekt shumë të thjesht, shumë banal, të të qenit njerëz, edhe të Isai të dhe të mërëjem së thotë, ata hanin ushqim. Ata hanin ushqim. Do me thonë, me pasin, diska ma shumë se njerëz nuk kishin hangër. Ne i shojmë me lekët, janë kryesa, Tas të mos them më të vlefshëm, më të pavlefshëm, por janë krijesa shumë interesante, janë shumë shumë të ngrituna, shumë të larta, shumë të pastërta. Krijesa janë, por nuk hanë. Do më thonë njeri u i cili, han, a ka nevoj për ushqim, han për arsye se ka nevoj, me gjitha të nuk mundet me qenë a që i lartë që shgabimisht konsideroj njerëzit për te. Pas taj, Allah Azze o Gjell, të regon se Isai A.S. ka lind, ka lind pa baba. Lindja e ti pra ka qenë e, e, e jashtë zakonshme, e mbinatyrshme. Ka lind nana, mirë po pa babë. Nuk është pra se njerëzit gabimisht kanë herë thonë për disa thonë ky është pa bab. Jo, jo. Ai ai është me bab, po si dihet baba për arsye se nëna e tij nuk ka pas burr, a mo dyqysh, ai fëmi është formuar në barkun e asaj nane. Për derisa te te merrjemja te Isa alayhi salatu wasalam për një mend është intervenimi hyjnor ai i cili e ka bërë që e, e Isa alayhi salatu wasalam të ngjizet në barkun e nanës së vet, edhe të formohet si fryt pa pa pjesëmarrjen e mashkullit, pa pjesëmarrjen e palës. Dhe për këtë arsye është mrekulli lindja lindja e tij. Pastaj Allahu Azza wa e përmend se Isa i alayhi salatu është rob i Allahut, pra nuk ka mundësi me qenë Zot, është rob, rob i Allahut. Kulminacioni i asaj që mundet me arrit një njeri është me qenë robi Allahot. Ma nalë se qëka së që mundet me mri. A kretë tjera, përderi sa nuk e mri me qenë robi Allahot, kretë tjera të jenë ma poshtë. Apo po kuptojemi? Do thon shkalla më e lartë që mundet me andru ose me mbri një njeri edhe që do të me esynu është me qenë robi Allahot qka do të që të arri, pa e arrit këte ajo është më poshtë edhe më ma e pavlefshme thotë Allah Azogel në surën mërjem, ajeti 30 fjallin, do në thone përmend fjallin e Isait a.s. kale inni abdullah, tha unë jam robi Allahot Atani el kitabe o gjaleni në bia, a i ma ka dhonë mu librin dhe më ka bërë pejgamber. Pastaj, Allah Azogel e përmend se Isai a.s. nuk i ka thirë njerëzit në tjetër gjopë përvesin të uhid, që ta besojnë Allahun e madhruar, ta, ta veqojnë ate me adhurim, duke mos i dhonë hise dhe duke mos i dhonë drejt dikuj tjetër në adhurim përveç Allahut, dhe ta besojnë ate drejt, ashtu si është si është më smire. Dhe pika e pestë e fundit, do më thonë në, në këtë tim, është se Allah Azze Vajrë e ka më huar që Isai A.S. të jetë vrar, apo të jetë, të jetë goshtuar, si kurse e përmendëm në, në ajetin në ajetet e surës Nisa 156-157, por e përmend Allahu subhanu wa ta'ala pastaj edhe në, në vazhdim, o ma kateluhu jekina ber rafa'ahu Allahu ileyh ata sigurisht nuk e kan vrar ate, por Allahu ate e kan ngrit tek vetja dhe Isa i alayhi salatu wasalam pra nuk është i vram, nuk është i vdekun, nuk e kan ngozhdu nuk e kan varros por Allahu subhanahu wa taala e kan ngrit ate, dhe ne e dim me siguri se ai do të zbresë edhe një herë në fund në kohën e fundit para kiametit për të qenë për të arritë për të arritë nderin edhe privilegjin që se ka rrit asë një pejgamber para ti, për me qenë edhe pejgamber edhe sahabi, edhe pejgamber edhe pasu e si umetit Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Nga se në momentin e fundit ajtë do të vijet dhe do të punoj me uvëzimet e Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. E pëse po e thejmë sahabi? Ako, a o ka ashtë sahabi isa aleyhi ve sellem? A ajo? Po, pëse? Që është taku me Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Bravo. Mirë, kaqë me kaç po e përfundojmë. Nëse diku i shkakton problem, që thot çysh me kon xhalli Isa alayhis salam kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon prej sodit brana nisin vjet ve kërkosh për atyne që janë xhall sot nuk ka më që janë xhall. Kush po më përgjigje? A keni nitë çt hadith? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon ka qenë tunajt me sahabët një herë dhe ka thonë prej sotit, deri sot një qimë vjetë kërkush prej që janë gjallë, sot s'kanë me që janë gjallë ja, sa Allah ishka të brit lartë të nuk lehen në Po, kjo përgjigje logike e mir, mirë, mirë po të shushmi përgjigjë kështu. Se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë ala wajhil ard, kërkush pe aty në çën fytyrë tokës sot. Nuk kanë veçë ngjall mas nisin vjet, ndërsa Isa alajhi salatu wasallam nuk nuk është në fytyrë tokës as ka çën nat kohë. Allah ju ruajt. A keni ndonjë pyetje? Me kaç po e përfundojmë? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha